Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Lediona bën gati valixhet dhe kërkon të largohet. Çfarë po ndodh në shtëpinë e Big Brother VIP? Së fundmi Lediona ka bërë gati valixhet dhe ka kërkuar të dalë nga shtëpia e Big Brother VIP. Shkak për këtë është bërë avantazhi në lojën e grupit të Sarës. Sara Bardhi meriton Francesca Vesa, të cilët patën mundësinë të lexojnë disa nga titujt e portaleve për ta. Je degeneruar, agravon debati mes banorëve. Lediona i tërheq batanin e Eglës. Mos më hidh mua në fytyrë e poshtër, ka thënë një nga titujt të cilin meritoni e ka treguar Ledionës dhe kjo e fundit ka kërkuar të dalë nga shtëpia. Pas kësaj situate në shtëpi, vetë meritoni dhe Egla i janë afruar Ledionës duke u përpjekur të shqetësojnë dhe i kanë kërkuar të mos dalë nga shtëpia. Si e komentoni këtë veprim, jepni mendimin tuaj në koment e mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet të tjera.